sërish sulmon Luiz Ellin. Mua mos më përmend emrin tek banorët e tjerë sepse ndihem e përdorur. Kjo ka qenë diçka e thënë sot nga Kiara Tito, e cila sigurisht që është marrë në konotacion negativ nga të gjithë ata që e kanë dëgjuar, e kanë parë, sepse Kiara ka një mënyrë shumë të vrazhë të folur me Luizin, gjë të cilën ai ka toleruar disa herë. Por kjo nuk mund të ndodhi më në të disatën herë. Pasi Luizi nuk mund të përmend më emrin e Kiarës, sepse tashmë këtë e ka të ndaluar prej saj. Prandaj, ndër të tjera, mund të themi gjithashtu se Luiz Elli jo vetëm që e përmend Kiarën për gjërat e tij të bukura, por e përmend edhe për aspektin e lojës. Kjo gjë duket se nuk i pëlqen as pak Kiara Titos dhe këtë ja ka treguar disa herë Luizit, dhe të mos ketë kujdes të mos e bëj më herë tjetër. Të shohim se si do të veprojë tashmë Luiz Elli ditën e sotme.